shtëpi sa e din që i konsumon? Po, këtë e di. Këtë e di. Po. Që sa kohë i përnë? 60 vjetë. 60 vjetë i përnë? Po, për klasës pes, pa në olas një ditë. Së në rëjë pa thate. Së në rëjë pa thate, më një varën për të përnë? Po, jam një varën pisoj. Tregom, sa ki shpenzime mu i ure? Për një ovë, dhe i ofër 670 që ashtë diqka. Seni që maj kështë i sistema verë me mu prish me familje. Po më kalëzën cilë ka qenë momenti maj fështirë një jetën tonë në nërë që ki pasë? Një jetën ta, ma. Ose që dhja ma e modhë ose naj... Që dhja ma e modhë... Që i ki bu, naj... Që e këmë bërë borin që e pi, edhe që përdojnë në narkotike. E pen? Po. Që pisa e din që i konsumon? Po, kejt e di. Kejt e di. Po. Të regam, pëse i konsumon në narkotike? Moj me thonë që... Po, ta është ketëri një e se u e di, fora ti bedoj. Se për shembull të dosh një femërzia që ti i ke dhe që i përdor këto gjëra. Po ta shpak pe familje, shpak ne. A do të thonë ti ndoje gjën që të sin, mëna që mi është mirë kur i konsumon? Ka po ndërkohë që pa efekti kanë. Ta është fare efekti kanë atë sën. Për më sa më është në kalz, ej. Ish, janë dhe efekti smon paranojën. Sëm pe thamë edhe çfarë. Ti paranoja? Po, ti paranoja. Kështë bëm pak, që dhe djetë. Që dhe djetë i përnë, për klasës për, s'pa në olas një ditë. Asë një ditë? Edhe mrena kër jëmë konë konë konësë. Kërë konë edhe mburi? Po, jëmë konë edhe mburi. Në tregëm kështetë, pëse fillove, qështë fillove me i konsumu me pi? Po, ta shes, pas pori pi shes njës, po bazu në mas pori, këm nejtë me një shes një shumë t'keq, e? Dhe më hënja pas ke poshe? Po, ja k Së në rëjë patate. Së në rëjë patate, po një varën për të? Po jam një varën pisoj. A këtë atu në më shumë ndrëgjokin? Jo. Qëta është pritet? Pritet? Po. Regam, qëka të thënë në qëpisë, kërë e kuptu që ti e të konsumu? Së kanë që me thonë. A këtë në këndonë në që shumë një përjamë në babë në babë atë delën për shpizit që pësej konsumu? Jo, së më hanë. He që shkurë, që me honë tash në klasën e nëndë, për shpibjen tash, se këna mujtë mnomin e maturësis. Edhe që adet e patën posë me dojlë me dëduës ta edhe na patën zonë me një farveni që të një burni, patën zonë të ngrejë që atë... Cëla të ndë i konsumon? Të ja një sprej? Mario, kuk, edhe k***. Edhe k***. Qëtë të trija i përdori regullisht? Qëtë dit? Jo, qëtë dit. Sa për shumë marionën? Më honë goti me honë gjithë gjysore. Gjithë gjysore? Po. Gjithë dy dit. Maksimumi. Jo. E këmë... E kinon, pa. Të regom, sa të shkojnë për shemë mërëna mujtë shpenzime që i hargjën kër i blenë të lëndë? Mërëna mujtë, sa të dollë shpenzime? Mërëna mujtë. Apo në ndi që ka mërësh për diqka? Jo. Që që i blenë? Ba di avzi. Që i blenë, apo hinë bërsh për do? Jo, si i bërsh. Kuj nërë përët? Së në fëllëi. A, edhe e shetë në është ta? Edhe e shetë. Dhe të regamë kështë të të regamë sa ki shpenzime mu i ure për lanë që i konsumën. Sa më të në fërësështë? Me me thonë për një ovë që që këm, ja këm shti lopësin vetë dhe i ovë për 670 që ashtë të diqka. Të regamë sa dhime në këtë përë? Asë një tru. Asë një tru? Heq. A je pishmon që i bem? Pa. Je pishmon? Pa. Të regamë. Kina i mesaj për tritë cëllët të konsumoni? Për tritët ju kësha lutë maksimumin më së konsumoni. Seni që maj kështë të sistema dhe me mu prish me familje. A ka ndodhë në që të ka prish me familje? Mu së më ka ndodhë, a mu më ndodhë që i sen. Po, mundet me ndodhë që të kapin, një ndë kriza që të kapin, që ashtë bosh, nërvëz, i lypë në nësë pare, bobës, si sena. I shala si bënë zhuti kërkojnë. A ka ndonë nërë që i ki lypë, ma të kanë thonë s'kem valla? Jo, që i kom lypë. Si ki lypë kërë? Jo, kërë ish. Në qarkolan vetë? Po, vetë. Shetë blinë, e penë, e konsumën? Kejtë vetë. Të regon, mas i që të martu është të krejnë familje. Të regon që do me thofë mi vetu. S'po e di... S'po e di që anë ha. A do me ju kalëzu që ki konsumu dikur? Jo. S'do me ju Ka pse, pse pepin, qa për duket interesant, qa për duket mirë, që sen. Tregom, që e kështë thonë prëmë vetu nëse e shonë këtë intervjistë, që e kështë e polë që i fëmë një thonë?
Puis, ben, c'est pas des... Il y a que chaque coup folle, hein. Et si chaud, l'homme là, là, pour l'autre, n'en boit un théâtre. Dans zout, il y a ma spécie tout ça, ne veux. C'est pas dit chaman, c'est pas dit chaman fou de ma chambre. Ma chambre. Régo, tu vides, et fais l'homme au coulou. J'ai. Zout, tu trouves qu'à la mieux, lâche, respect, qu'à la somme mieux. Aïe, ni l'autre, n'a chassé na tu mordis qu'à quoi. A comment mieux dis qu'à c'est l'homme tourria. Yo. Vetëm lumëturia, po lumëturia do kushte ka gjithë shumë. Cila kena të shkushte? Duhet me jetuën në një shoqëri ku është e lumëtur. E shoqëria jonë nuk i ka shumë kushte për me qeni lumëtur. Ty që të bënd lumëtur mësë shumë ti, pos kjo rreth i shoqërisë që the? Mua mësë shumë ti më lumëturën drejtësia. Drejtësia? Po, njetë, për gjithë shka. E mësë shumë ti më demoralizën pa drejtësia. Po, asë ndonjarë pa drejtësi. E dyta është ajo shëndeti, nëse kam shëndetin e mirë, edhe ajo është kushtë. A ke po asë njerë pa drejtësi si person? Shumë pa drejtësi. Unë jam me profesion avokat, edhe për fatë të keqë, avokat shohin pa drejtësi ma shumë se tjetë. Normal. Cila ka qenë pa drejtësia më madhe që ke po atë ndonjarë si avokat? Zdi, qka të themë, kam po pa drejtësi rrëth një klientë, rrëth një klientë rrëth përndarit pasurisë. Që nuk pëtë. Më shumë pasurja e me pasë se sa e shoqë? Da, shumë e pasë, ma në fundja kanë refuzua, pak asë një argument edhe që ashme kje që gjukata supreme e refuzon të tëna gjukimet edhe e këthën zero që është jenë. Edhe të bjenë situatë ku s'mun është me reagu me përdojnë asë një mjetë juridikë. A më ndë që kjo u kanë e drejtë prej anës gjukatës që ka bërë? Jo, pa drejtësi katastrofale ka qenë. Ka qenë ka. Më du me marë 50-50 të dëtë? Jo, është dashtë me, ne kemi logaritë, me ekspert është logaritë që ajo e ka pasurin dikon lirë 45.000 euro, pe i 45.000 euro me vështërsi kemi arë deri të për 7.900 euro, edhe ato ma në fund gjykata supreme me ankesën palës kundrështare e burit konkretisht e këthen në zero. Sa më ka shty me mendu, atë mere me avokatur, atë mere me matutje. A më ndonë ende këtë pytjen? Shumë, shpesh herë kërë e rekujtoj, më shtin me në dyshime. Po, unë e veç jem pension. Më se le edhe pak. Edhe pak s'pjelo. Qpisa e din që i konë sërë? Kejtë e di. Kejtë e di. Po, më pakëm, 14 vjetë. 14 vjetë e penë, po, për klasës pes, pa në olas një ditë. Së në rëjë patate. Së në rëjë patate, po një involën për të? Po, jam involën pisoj. Tregom, sa kish penzime mu i ure? Për një ovë, dhe i ofër 670 që ashtë të diqka. Seni që maj kejsh të sistemë aver me mu prish me familje. A ka ndodhë nështë të ka prish me familje? Mu së më ka ndodhë, a mu më ndodhë që i sen. Mu nëtë me ndodhë që të kopin, një ndë kriza që të kopin që ashtë.